Nuk mund ta mohojmë faktin që boja, vezët, vaji, mielli në parlament kanë dalë sot në rrugë. Dhe sot në rrugë janë zëvendësuar qoftë nga kapsolli, nga përplasja muskujve, gabimisht do të thoja, me policinë dhe tek baltosja institucioneve të shtetit shqiptar. Duke dalë nga parlamenti, unë jam i bindur që opozita ka dëshmuar një lloj frike dhe një lloj kapitullimi. Por kjo nuk mund na bëjë ne të jemi arrogant. Kjo nuk mund na bëjë ne të shpenzojmë orë tëra duke u marrë me protestat e opozitës. Kjo nuk ne nuk mund bijem në kurthin e profecisë vetëpërmbushëse. Ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë, ne jemi socialist demokrat progresist.